qaj mirë, je qaj mirë. O qaj mirë, më le gjë qaj mirë, o qaj që më le blue eyes, o gjani. Që më më le qaj bukur pak. Kështu, ti shoh mo, çfarë problemi keni me Leanën, kështu. Me ujë të ftohtë. Apo me marrë që ta fëmijë që aty që unë t'i lëm. Çka keni ma shumë ti nevojë që s'po ju japin ta? Për shembull. Për pak me la tesha, ha? Sana me la tesha, e naj. Po nëse na ma vonë, pak ma vonë, kisha pas dëshirë më mbledh gratë aty. Fëmijët me shisha, s'ka mirë me pi, herë sa me pluhun, herë bin, herë s'bin. Po, a ka ushqim për fëmijë? Vëllaj, shumë pak. Shumë pak ushqim për Shumë fëmijë. pak. E tesha apo i japin fëmijëve për Kanë tesha? gjuhën, për një herë kanë gjuhën. Kanë pru. Kanë Po, ushqim nuk ka. Që ti emni? Edhe me kallëzoj këtu, 13 vjet. A ka këtu farë shkolla, a ki nis me shku farë shkolla, ma shi? Jo, a? Qa po bon gjithë ditën? A po lun me fëmijë? A po mërzitesh? Po? A të ka marrë malli për Kosovën? Ki më shku pa shpejt, ki më kthy, a? Janë nga Tirana. Çka ju japin në humbë? For breakfast they get tea, for breakfast they shto ushqim. Kur ne të mëdhejt tapet mundëm me e kuptu që s'ka. Ose derisa të mjafton, derisa s'mjafton për ne të mëdhejt s'ka problem, për fëmijë të vegjël vështirë. A po lypin fëmija me Për lypin fëmija që ajo 2 vjeçarët nuk ka ushqim. Nuk ka ushqim. Pi me jo, që në gji jo, ushqim shkon e han me mund, ndonjëherë i ha, ndonjëherë s'i ha. Po me pas ju pare, apo ju jap dikush naj pare, a keni Jo, naj pare? vetëm një herë Arab të nërë në kanë dhonë një herë. Only once, only once Arab came. Dal me ju ble ushqim? Po. Ka sa, për shembull, ka sa familje jeni, ka sa antar jeni këtu në familje? Unë vetëm me 2 vjerrit e mi, me kunet e mi, jam 23 antar këtu. Plus me burrë, me një kunet, ata dy s'janë këtu. Me and my husband and my in-laws are 23 in one family. 23 members. Yeah. Ne atje në Kosovë të gjithë kemi qenë me një shtëpi. In Kosova we all lived in one house. And do they go out of here? Do they A stay? delni ka një herë prej jashtë prej kampit? Po, dalëm deri atje të posta ku është We dalë. go until all the way to the post office. Yes, she likes you. Me ble, po tash gjithë nuk kemi, se atje When na we i kanë have kallë. something to buy, we go over there, but they burned everything now. We have no money, so we have nowhere to go. And what about women's needs? Si gra kështu që keni nevojë për t'ju i dini gjanat e grave. A keni, a ju japin gjanat e grave? Po, gjanat e grave ne kanë dhënë vetëm veshmbathje s'kemi për ne të mëdhaj. We don't have clothes for adults, but we have our basic needs met. The women, yeah, sanitary, yeah, ju japin mundrua për, Po, ato po. Yeah. And diapers and things like Po that? për pelena, për fëmijë, Po, fëmijët kanë edhe në vesh, edhe mathi, po vetëm për më ngrënë nuk Children kanë. have clothes and they have, but they do not have on food. They do not have food. Yeah. Nuk ndrohem ne këtu, ne shkom WC My ndrohem. question was, how do you change in front of men? And she said, we don't change, we go in the bathroom and change. And if flani të vesh ne. Qështu të vesh. Yeah, we sleep dressed up. We get up like this and we get up like that, okay? Shumë mirë. E keni koordinu këtu, për shembull, a jeni do gratë, a e këqyrni gratë veç e me fëmija, veç të toni këqyrni të tonë. Ja, të gjithë jemi së bashku qëto, gjithë njëjtë. Mirë, po shkoni mirë, po mendoja, e keni mirë të Jo, jo, rregullume, mirë. ndër me veti. Po, ndër me vete se jemi të gjithë një fshati. E mirë, mirë. We get along very well. Jemi të lira. Yeah, we are free and we do get gather together to talk. A bëni farë aktiviteti tjetër, a, Po mundëm a kanë fillu me punu gratë diçka me dorë, a di që i kemë pas zanat? Po. Who has to work something by hand, any crafts, they started craft making. Who has yarn, does it. Mendoni ju, a mendoni sa është kur keni më kthy në shtëpi? Ne mundojmë sa më shpejt kemi dëshirë që të kthehemi. We hope as soon as possible. Më gjithë që s'na ka mbetë asgjë atje. Even though we have nothing left over there. Yeah. What would need to happen for you to go back? What, Çka ish dasht me ndodh për ju me shku në shtëpi? Ish dasht çka kishe pas dëshirë me ndodh për ty mu kthy në shtëpi? Do vetëm sa më shpejt të kthehemi të gjithë përpiqet secili me të vetën, se gjysa më tepër kanë mbetë në Kosovë ne këtu. Half of my people are left in Kosovo. Thojnë dorë sa ne i thoj po, në Tiranë kështu kanë morë. From this camp it did not disappear, but from Durrës and in Tirana we have heard. Yeah. Vlora too. Ja, këqyrë këtu. E, tregon ti çka bëni këtu kur rini që kështu gjithë ditën, a mirreni me diçka ju? Që të bëjmë, kështu ne s'mirë me kur gjë. Hymë rregullojmë mrena, dalim, kështu ja shkojmë deri në banjë dhe vim prapë mrena hymë. S'kem E, çfarë. luni me shoqa. Kështu lujmë, lujmë, se lujmë këtu te këtu volleyball lujmë, këtu shpesh në orën 4, po. Televizor, radio keni? Keni televizor radio? Kanë televizor, radio. Televizor s'kan kështu radio, po. Po, radio po, a? E do me thonë këto rreziqet, a frigohesh ti kështu për me dalë të dera kur janë të frigohesh? Po, si jo. E këtu në kamp këta djem nuk ju ngucin, a? e? Jo, këta jo. Ka Këtu i kemi si vllezit ta. Ja, këta janë të mirë, Po. që është shumë e rëndësi. Shumë, e ju runi, ju i runi këta? Ju i runi motrat? E kur vin ndonjë djalë, kur vjen jepja... Të më afër. E kur vjen ndonjë djalë i huj knej për jashtë, vjen? Po. A i njihni ju? A i dalloni? Jashtë kampit? Po, jashtë Po. Po, si nuk i dallojnë? A Po, i po. dalloni? I dallojmë. A ju afroni, nuk i leni me fol, a i leni me fol, me vajzat, a Nuk i lojmë me fore, më. nuk i leni me fol, do me thoni mbroni, ha? Mbrojmë. A ja keni, keni pas kon kur ka ardhur këtu që po vjen se kjo tha, po vin këta harama. Vinë valla plot. Vinë ato. Jepi atina, hajt ku a kanë ardhur. E të këtu prapë. E të. Ka raste që vinë të lifara shqipnise, fol me qika, dojnë edhe mi kap me zër, me hishtin kera, po, me qit jashtë kampit. Aha, po gypsies come mostly and my Vinë këtu dhe vjedhin. try to steal children and edhe i shtin kerr me zor, they push them inside the car. They try to push them inside. E çka bëni ju kur bëjnë? Po ne s'kem ç'të bëjmë, sa ta vinë grup. Kanë ardhur që dy ditë dhe ja kanë hjek njëri sahatin prej dorës, i kanë lyp pare, s'ka pas më jep. They came, they took the watch from a man. Vi madh me pistolet vi. Që këja me ju marr për më shku në luftë dhe sa është mosha më e reja. Mosha më e re janë që kjo është 18 vjeçare, amo këtu në Kavaj nuk ka ndodhur hala. But they didn't come to us. Kemi një djalë të këtë është i plagos në godina numër 11. Po ato e kam A boy who was wounded at the Djali mixhës babës është ai bash. 11, yeah, East and yeah. Okay. Këtu janë dy se... Ja, ja, për fotografan. Që të do i qesën pyesht, kanë jo e kena, veç i qesën pyesht, e jemë Kamera. Ja, ja, e hije këmë këta qesën pyesht, s'na nxenë. Vetëm ky je. Antori ki jena që të vene këtu. Jo këtë hije, këmë vetëm me këtë. qesën pyesht. Wow. I kur bjem They të ashtu. only sleep in one. They spread the second one. Gjypse asnjë në. Kom një cikë. Lera, hajde me mu. Asi. Ati çka po du mi vetë, po sorry se po du mi ju bo një pyetje për gratë e Amerikës. Çfarë porosie keni, çfarë keni keni për motrat e juaja që shqiptare që jemi në Amerikë? Çfarë mesazhe keni për ata atje? Na për ato ju qojmë falenderimet të mëdha. Falenderimet që na kanë ndihmu Amerika, gjithë të gjithë në shtet që po na ndihmon neve, kemi falenderimet për tyre. Mos me kohë jashtë janë Po, mos me kohë jashtë janë aq shumë bonën. Faleminderit. Kështu në një kikuj s'kishin pasur Që s'kishin pas, këtë s'kem pasur, se këta s'kishin për veti. Ndihma, sene, Ndihma gjithë shka për Na kemi me Na kemi mu mundu me ju ndihmu gjithë qysh me qa, sa kemi fuqin tonën, edhe ju mu forcu pak, edhe qështu e kalojmë që të krizë ka pas ka pas. Faleminderit. Miru pafshim, a? Miru Molin, molin, Hiç git bak. Ama biz ben E, që pak na, që pak na. Unë se pjashtë në këtu të kamera, hajde. He, he, he. He, he, na, na, se me shikon. Nale se po den me shtyt gishtat, nale. Ti që prej gishtat ku pishtin? Po do, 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 do. Që po dale që Hej! Po bre, nale, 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 bëllë. Pse se qëndrojnë në këtë? Ti ke thënë të të përshkoj makinën, no? Stai dove si porta? Si può fare Olli, olli, olli mos të çoni. Olli mos të çoni. Koncentronu atë në betore. Bukur. Hajde të shohim cila është fjala e cila në fund mbaron me mbaresën ar, ato që e mësuam dje. Thojmë me mbaresën ar mbaron fjala jo re, kret fjalën e zotë. Basta, basta. Pse ke qitë shkërën në fund? Sepse fjalën Kështu, i regjistron kështu. Ja. E kjo është shumë interesante, shife ku ndodh. Merr që lot. Lot and blood. He's crying and the blood and the children and the tanks shooting at him. The tank. A cila klasë kjo? Që i kam të regjistruar në krejt. Klasa 6. Sixth grade. This is sixth grade. Në kjo dokumentacion. Leaving. Yeah. The drawings also through leaving Kosova. Ja, që kjo shumë e bukur, fantastike. The birds and the nests and the eyes, secret eyes watching. The fear is fabulous. Që kjo shumë e bukur. Sa është e vjetër që kjo? Sa është që kjo e vjetër? Pikturën e Picasso, Zogu dhe Vajza. Qyre kjo? Qyre kjo me sy, po qyre këto sy të të mërshëm secret eyes ty pa plumat, pa fajshëm. Sa klasë është që kjo? Sa e vjetër është? Ja, që nuk e kam shënuar, po e gjej. Right, I think I should. Kam menu që e kam shënuar. Edhe kjo punë e paqes. Kjo klasa 8 4. Yeah. Nëse 8 kam mësu pretje se këtu s'ka kohë. Yeah, fourth grade. Fourth grade? Yes. Kjo është një fëmijë i klasës parë. First grade. Oh, that's very good. That's a very good. Qyre, qyre ato. Yeah. Two dead and a Kjo është një peisazh që që kalon në shtëpi. And how they left their është home. pak mirë. Ja, shumë i mirë, të kajt gruja, qyre. Ja. Kjo është një les. Ja, me home shpresa, po. This is Harta Kosovës, shkruan the Kosova peace, Klasa Kosova, seventh grade. Është harta dy gishtin qenë shkojnë në zvë, me fitore. Ja, Këto rrugë me siguri ka kallëtu që ku ka dalë këtu të kafini. Painted the road the way they traveled and then marked the border. Kosova, harta Kosova, shenje, o që këz, Kosova gjaku im që nuk falë. Këta janë fëmijët, shife maltretimet në gjatë This is udhëtimit about që the masked man, how they were, ja, kështu duhet me marrë për Kam ide tjetër, po them po. mundojnë, them rrugët që. Ja. Është një zak dekorativ, Kjo, papagall i paraqitën pak fëmija dojnë me i harru ato, janë në fëmijë. Ja, kjo është një motiv nga Prizreni, një në Prizren është një një lojore, se ka kam Prizreni këtë shumë, që para kalimin e forca militare sërbe. Paramilitary forces and burning houses. Këtu në lagja, kur e kalon tu djeg, ushqimi kafshë, shtëpitë, Burning houses. tjera largimi që është dëmoni tyre, ta të i ndjek. Kjo Yeah. Këto kombinim mes lulës dhe zogut. Po, Po ka se combination problemi between është bird and the, and the flower. të dy zotë. Yeah. Normalisht këto janë një orë punë e Po jo, fëmijëve. one hour work. This is all done in one hour. Janë një vizatim i lirë i fëmijëve, shumë interesant. Yeah. Yeah, very, very good. But shumë dramatike, absolutisht. Vallaj, I would love to. A bën bre mi bu kopje dhe që Vetëm dhe mu. Po, mirë, mirë. Ne planifikojmë këto me bo në ekspozitë në Kavajë dhe në Tiranë dhe jashtë Tirane, se këto flasin më shumë se një orë një politikani që fol atje, bla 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 bla. Absolutisht. Kjo është Po, you imagine lojë e fëmijëve. Ja këto. Mallëngjimi, lulen, harta e Kosovës. Shumë e bukur. Ky film i vizaton nga koha kur fëmijët kanë qenë ta shohin. remember from the cartoons. Është një peisazh, helikopterët për një, ndezja e shtëpive, ushtar, post, tenka të tjera. Imitim i filmit vizatuar. Edhe këto tematikë gati e njëjtë e gjithë përjetimit fëmijëve. All the same theme. Being pushed, being... Edhe që të i bojnë mbledhje. Kena arriba. Ka ka Gjakova, ka ka. Se di ka e kjeti? Unë e pejës. O, Zajmili! E të kezëm pak, kezëm pak, kezëm... Hej, bukurash, të si kjo emnin? Donika. A Donika, më le vajzë ku ke unë kom një Donik të shtëpia, kom një Donik të shtëpia. Ah, Që ka e urë? Shqipe, 13 vetë janë këtu. Që? Po vjen një girl, her name is Donika. Qato rrenajnë, qatë shtra. O, zobiu, a bu... Ushqimin? Ushqimin, këtë ushqimin e kena, si ushqimin italian. Original, më ndër, dy në ditë e kena makaron. Dy në ditë. Mu, e punojnë një tjetër gjellë, ata një të josha, ata dhe makaron. Keni të pasta, pasta, Mas të rëzit s'ka Mas të jetën e makaron. A më mëngjes në bukë diçka. Liters of milk and some cookies. Drekën Po bojnë diçka, Kam pru që tash vallë. apo bojnë diçka me ju bashkë. Për dorë vëlla ki bin makarona, fëmija se hojnë, po lypin. Nëse jeni për Dy djema. Po, dy. E njani ma ka lënë gjysëm, 24 vjetë me tri qika. Po. E unë tash hiq, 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 burrit pi tham. Që se vima ne? Burrit pi tham, bile, hiq, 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 që të qika kam qef me ju siguru jetë. Po. E qika pa that që mi ka qu mua letët qika. Po. Në post, e mi ka thua, po tash unë s'di burrin plak, hec ka. Ani, e ki letra ti këtu, ama me ki pa unë letra. Që hajde që ti, e kam shatuar. Right, I'm safe now. Right. They tell Hen se i fësim, kemi të pija. Hen. Shqipërisë, une jam me atje. Une, vëllaj, se kom haru me atë temen që 20 vjet jam. Që 20 vjet. Diapers. You know, I think anybody who's had a kid in diapers thinks about diapers. 'Cause what I can't imagine what people did. You know. Po i kërkoj, po nuk po i gjoj. I'm looking for them, but I can't find them. Këtu, ja, he registered, you can write Nëse, down. nëse ekziston mundësia me ndigju, unë jam i përqendruar në kampin austriak, në Shkodër, edhe nëse morrin vesh familja, dhe të më kërkojnë në kampin austriak. Që pak qatë kamera kallzona që kështë folë situata në burg, çka ju kanë bu në burg? Situata në burg mos vetë çka na kanë bërë. Kallzona në çfarë ju kanë bërë. Lutem kallzoju njerëzve se kanë me të pa atje shqiptar që se din duhet me di. Lutem regjisor, look at this, look what they did to this guy. Oh, yeah, yeah. Qashtu ju kanë rej, ha? S'kam shka po shkoj tjetër. Can you tell us what happened? A mundesh me na tregu çka ka ndodhur? Tregon atë, është shumë e rëndësi se njerëz nuk po na përshkruajnë Amo detale. nuk ka kur fash ka ku s'ka ndodhur asgjë, vetëm janë të i morë moshkujt, të i burgos, They're imprisoning men and they're të i, just të i separating. burgos edhe të i, të e ldirë Kosovën të e pastruar. Po, e mrena në burg kur po ju... Mrena në burg ato janë torturat, torturat më të shtazarake. Inside the prison there are most animalistic tortures. Çka ju kanë bërë? Qysh, a ju qysh ju reshin, a qysh ju... Në reshin me stupca, Me stupca. në reshin me shkelma, Dhe në reshin me shofra gome, They beat us me çdo with, gjë. They beat us with the sticks, they beat us with the chairs, and they beat us with their legs. Did you hear that Milosevic has been indicted for war crimes? A keni ndi që Miloševićin e kanë shpall kriminal të luftës tash Yesterday. nga Haga, E kum, dje. e kum një dje kahve pe Milotit për Shkodër në I heard radio. yesterday, I heard it in Dje on the kum, e radio. kum dëgjuar. A, e qysh e ndive vetin kur e ndive atë? Po qysh kom i një, aja është vonë, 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 It's too late, it's too late. Yeah. vonë. Është vonë. Kosova është e ldirë totalisht. Kosova is completely clear. Qysh i kanë emnat gruaja jote me fëmijë? Gruaja e ka Shekrie Haliti. Her name is Shekrie Haliti. Keep this. Sa vjet është Shekria? Është 47 në lemë dikun. 1947, okay. Ani shumë mirë, na do t'i këqyrim në për kampe tjera në Tirana anej, do t'i japim emnat. Plus ka 27 vjeçore. They killed my 27-year-old daughter. I kanë do vajzat, ha? Në qatë datë? Me datën 7 maj. Pe granatës Serbit më ka vrarë që i kanë shkuar Vojnikun. My daughter stepped on the grenade on the 9th. Vllau mu ka plagos. My brother was wounded. Plus një tjetër gru është kon e vdekur. One other woman was dead. Edhe 7 apo 8 të tjerë të plagosur. And 7 or 8 wounded. And 7 what? Or 7 or 8 other people wounded. Që nuk kanë kur ndihme për shërim. No. A kishit, ju jeni të mram që keni dalë nga Kosova, a kishit me hongër diçka, a qysh ish gjendja atje? Nuk jemi në atë ram që jemi dalë nga Kosova, ka ende të i dalë të... Po ende të dalë, po sot, ma qenë se jeni dalë para 2 dite. Para 2 dite, ju më dalë për ju burgut, a sa i përket ekzistencës të njerëzve që ka janë metë në Kosovë, ata janë katastrofë vdekje, për he, për pjesë. They have nothing to eat. All those left in Kosovo, it's a catastrophe. They have nothing to eat. There are no food and no drinks. Yeah, yeah. So what does he? What can? What can bring hope? Shka, çfarë shpresë keni ju? A keni ende shpresë? Për mua nuk ekziston shpresa. I have no hope. E vetmja shpresë është tu Clintoni. I just hope. The only hope is with Clinton. Për me liru Kosovën. To free Kosovo. Edhe mu kthy njerëzit në vendin e vet. So people can go back in their own homes. Edhe pe NATO-s. And NATO, Shpresa. NATO too. Yeah. Yeah. Hajtë shumë faleminderit. Inshallah t'i gjoj familjen e të bashkoj me ta. Faleminderit për të juve. Edhe kishin regjistrimin. Faleminderit. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Ditën e mirë. U dhurojmë rrugë të mbarë e punë të mbarë. Hajde, fare. Qështu. Qysh e ka baba jot emnin? Brahim Berisha. Brahim Berisha. Tani nashta shpejt vjen baba, ha? Inshallah. Inshallah. Ti duhesh veç mu bo i fort e mu rritë, e din? Edhe vjen baba shpejt, ha? Po. A ki diçka me ju thonë fëmijëve në Amerikë atje që janë shqiptarë? Kqyre në kamera dhe thuju. S'kom që me ju thonë kurgjo veç. A, s'don, a, s'kam, a ki dikon atje në Amerikë? Po, po, kom të zakin. Tani, a s'ki bash kurgjo që me thonë të zakit, a? Përshëndes, ata si unë atje tonë. Ju uroj inshallah vinë në Kosovë të lirë sa ma para. A, ki, a don ti me shku në Kosovë sa ma shpejt? Po. Do mu kthy në Kosovë? Po. Sa ma shpejt kena mu kthy bashkë. E po shkon në shkollë? Po. Ku po shkon në shkollë në kamp, a? Ja, ne unë kam veç që aty poshtë. E, a është shkolla mirë? Mirë boll. A keni mësuesin e mirë? Po. Po, a? Mirë, faleminderit shumë. Zonë me largu. Sa i gjuhë duke për malit. E gruja që ti, nona që ti djene që në mra, e kena pas aty. The mother of the son that was killed was the son. A kena pas aty, ka thonë, kush e kjo gru, tha, kjo njënë, njënë, mi të ka një, kjo vjerra jame. Edhe aty this one. Që kamera? Gjoja! Mareta! Që të mërtua për Unë që është e puna, e këte burgi Dubravsa, në shua... Na s'kemi ndi që e kam bombardu burgin e Dubravës. Ja, po, po, Televizorit e kanë qitë, E kanë televizor. Aty bashkë We, we heard on TV that it was bombed. Po, tash nuk e di a kanë liru ajo, sa i kanë liru tash nuk e di. They, they E ky është me vjet i dënu, Sa me 4 vjet e gjysë. 4 vjet e gjysë. Për para pas ka qenë Po, aty. e kanë dënu për kur gjo hiq. Veç si e kanë marrë në rrugë, e kanë They dënu. sentenced my husband four Se një years herë- ago for nothing. Në fillim vjet në shtator na ka lënë shtëpinë. Na ka lënë shtëpinë në shtator vjet, masi na ka lënë shtëpinë atëherë ai u detyru për Prit me dalun e dalë. që tu ti më këqyrë mu. I want her to look at me. U detyruaj me dalë me rrugë, me shit speca, me asi për mi majt fëmijën, se fëmija dojnë hongër, i dojnë tana. Atëherë e nalën në burg, e morën në rrugë, e nalën. They burned my house in September and they... I fol, i fol. Kur e nalën aty, atëherë e akuzun kështë si ka bo kështu me UÇK, me kësi, ai me ato punë nuk o konin marrën, po tash kur ta marrën aty, ata atëherë veç që çka e dënojnë. Yeah. E 4 vjet e gjysë e dënojnë. They sentenced him 4 years. Tri javë parë, ku jam shku, e kam vizitu, i qojsha sene me hongër me ti, tash pesi marrë ku nuk di gjo, hiq për të qauzu, qa, sa në s'di. Did you talk to the Red Cross? A keni folë të kryqi kuq? A keni folë? Ja. te kryqi, po s'kem folë një herë, kanë thonë që tash si u lirun qëta 2000 të Plugostin. Tash a janë këta dënum, apo janë qysh janë nuk e di. Were they the sentenced ones or the new ones? I don't know. E kom pas qef tash për me qitë mes televizorit e me qitë për mes a din për mu me dit edhe aj, se edhe aj nuk e din na ku jem, a din tash edhe mu liru nuk e din ku jem na. E kem pas qef për me dit, a din si edhe na jemi gjallë, edhe aj me dit ku jem, e mu bashku në veti edhe në paqe I wrote these names. A mundesh me na tregu emnin edhe mbi emnin burrit edhe tënde se na e qesim mes Unë jam televizorit. Shaha Berisha. S-H-A. Fshati Kryshec. Pejës. Berisha. Dal vetë në televizionin shqiptar edhe do të kërkoj gjitha emnat e që i kemi marrë, do t'i lajmërojmë. Ani edhe një çift motrës. Ajo 821. 821? Yeah. And what groups, international groups come here? Grupa ndërkombëtare vinë me ju vizitu? UNHCR, yeah, Center for Women and Children. Yeah. Oxfam, yeah. Yeah. Merë një fotografi, merë një fotografi këtyne. Do me thonë showers, there are more showers in this camp. Po të gjata, veç Jam Afrika Mustafa, përgjegjëse për femna të kampit islamik Relief, si dhe përgjegjëse për kuzhina. Na thuni sa gra i keni në këtë kamp? Po, nuk i kena më numru kështu gjithsej femnat krejt, se ka dhe numër i shumë të është i A është më i madh i femnave? Po, është ma shumë se kurat ju ekzistojnë në Kosovë, janë We have more women in this camp than we have, because men are in Kosovo and they don't have exact number of how many women. And so what kind of programs? Çfarë programe keni për gra këtu? Çka Po në qovë se kanë diçka në problema, për shembull, për gjë higjiene, qështu. If they have a problem, we talk to them, or hygiene, we... Like what are the kind of problems? Çfarë probleme në kamp keni për shembull me gra? Should we go someplace with Ja, mundeni ju fëmija më në largu pak, e mas nej na folim bashkë, ha? Ja, haj, shkoni ma larg që atje. Or should we go someplace else? Kom pas fotën e ngushtë pejës. është një verë në çadra 15, është një fest. Jo, jo, gruja. Okay, so get it up. Sikur në Amerikë se Vëllai vene, vene tjera. I pasul. Po që ta pasul. Po. Sean Kushic. Kushiqer. Mos fale, ik, ikën në haq. A mundesh? Flaka pa ndëshkami pa punas. Timi në për fushë, në për male, për mulani në ftohi, mulani ndale, ndale të akël, mos më ngri për gjak, stëkë, stëkë, shkati i plak. Timi në kot në dogje, sa pari kokosi të kani fjallë me bore plak, krejt të mërdhi e të, Sit me za pak strëkë, strëkë. Që është këtë trup të që të bërni? Si që me ndërkush pa vërtet? Sa në shumë gjani par të shani? Që të kish për parë se 600 vjetë? Për kjo pos ka të dhe kur? Që të ngjallet njeri jo i vdekur? Pas që ka njeri këtë bërë për? Për një trup me bronz dhe hekur. Në shatërvani butë e bryli, me kokë të kthyer ka lupoteni. Nuk duron kështu. Shqipëria. Sa të shihet mirë pashtriku, jo, as kështu s'duron rinia, sa është herët dhe duhet ikur, se për nderin e atdheut të betohem në këtë tokë, t'i shkoj lajmi Skënderbeut jem në shpatë e lenë pa kokë. Shpata tim në gur e hekur, siç ka pre shumë herë më parë, jo s'po prej njeriun e vdekur 600 vjet ka ndarë. Oh, më falni sa larg shkova, është e gëzova dhe Skënderbeun, Ta shumë trima ka Kosova që të mbrojnë vetë atdheun. Sot shumë trima ka ky dhe. Shumë Avdyla, shumë Azema, shumë Shabana Skënderbe. Tash ka plot Ymer Prizreni. Këta që po recitojnë janë fëmijët e mulletit. Tu jam, tu jam. Quhem Dafina. Kosovë, o bijë shqiptare, mjaft i durove poshtrimet serbosllave. Kosovë e dashur, mjaft ke duruar, kur ke parë fëmijët duke i masakruar, ua kanë hequr duart, këmbët, sytë, kanë bërë masakra nga më të ndryshmet, që nuk ndodhin askund në botë. Vetëm në Kosovë po ndodhin sot. Edhe Evropa që nga viti 92 vetëm sanksione po krijon, por Milosheviqi kriminel të njëjtën gjë po e vazhdon. U vranë prindrit, u vra edhe rinia. Me kë do të rritet, të edukohet fëmija, shumë fshatarë të mitë ndodhen në male, që tani janë lagur, shtrojnë kanë tokën, kështu mbulojnë qiellin e hapur. Edhe sot, kur ne ndodhemi në këtë jubile, në male gjenden motrat e vëllezërit tanë, të cilët pa bukë, pa ujë, pa strehë, pa mbulojë, Jashtë shtëpive të tyre janë, shtëpitë ua kanë djegur, ua kanë plaçkitur pasuritë, i kanë lënë pa kulm mbi kokë, ua kanë vrarë bagëtitë. Edhe Evropa, nëse dyert do na i hapë, ne s'e lëshojmë Kosovën, që ta gëzojë shkallë. Kosova është e jona, bija shqiptare, në këmbët e veta do qëndrojë legjendare. Trima, të gjithë shaqërojnë. Me mijëra shqiptarë janë ngrit në këmbë, për të luftuar armikun serb, për ta larguar. Mos mundon armiku, se mund të na mbajë në robëri, se trimi shqiptar nuk jeton në thundrën e tij. Në votrat e luftës, ty me flakë po shkojnë, aty diku afër, trimat tanë luftojnë. Mbi varret numëron, Kush këtë këngë sot po këndon? A mos qyqja po rënkon? Apo nëna po vajton? Apo dheu po gjëmon? Këta martirë që po i mbulon? Kush i hapi gjithë këto varre? Janë me dhjetra nuk janë pak? Apo dheu është i etur? Në vend të ujit kërkon gjak? Sepse gjaku gjak i thonë? Sepse bota këtë don? Vdekja jetën e sfidon? Krimineli gjak kërkon? Gra e fëmijë masakron, guri i varrit rëndë peshon, kush trimi numëron varre, gjaku i martirëve na fton, që për të shenjtën liri, të bëhemi fli. Ti Drenicë gjaku, moj Drenicë me zë përballë, mjaft luftove se sa je gjatë, sa je gjatë e shumë djem varrose me gjak ngrohtë i mbulove. Vetëm emrin na ka mbetur. Asgjë s'paska të vërtetë, i shoh rrugët plot me gjak, i shoh varret varr më varr. Ore plumb tym i zi, ti na i more djemtë e ri, i le motrat pa vëllazër, i le nënat pa fëmijë. Jetë lirie çdo shpie një bajrak UÇK-ja paska hije për atdhe po derdhin gjak Po luftojn djemtë e Kosovës prej Drenicës mos Gjakovës Po luftojn djemtë e Kosovës prej Drenicës mos Gjakovës Për atdhe lut jam kale për flamurin kuq e zi Jam ushtare UÇK do të sjell djemtë. Unë jam dem baba dem, për Kosovë ja shpirtin dem. Qofshin kushtet një shqiptari, ta mbron vendin, ballë për ballë, se këtu jam dem baba dem, për Kosovë ja shpirtin dem. Se këtu jam dem baba dem, për Kosovë ja shpirtin dem. Për Kosovë, për Kosovë, për Kosovë ja shpirtin dem. Faleminderit. Do reciton Merita. Pse po qan moj nënë? Pse je aq e mërzitur? Po qaj për Kosovën time që na rraskapitën. Po qaj po vajtoj me lot të pandërprerë se diku në Kosovën time njerëzit na kanë prerë. Na ka prerë miku i zi, na ka djeg, na ka bë hi, por gjithë bota le ta di, po japim jetën për liri. Kosova po digjet, ka që disa mot, por në Kosovën tonë s'do të lëmë sërë mbi tokë. Do këndoj, do recitoj Gërmije Hoti. Një vajzë shqiptare, unë e shkruaj hartime për Kosovën time. Zogu e don malin, peshku e don detin, e dua Kosovën me shumë si vetvetin. E dua me zemër, sepse jo me hajgare, sepse jam e lindur nga nëna shqiptare. Faleminderit. Pastaj do të këndojmë këngën së bashku A vritet pavarësia. Pavarësia, çfarë faji ka Drenica, që tremën nga fëmija, që drejta dhe nga Drenica lirë e shtrima, ju i lini fëmijët jetima, është një komb që do liri, dhe Kosova është Shqipëri. Njeri bie toka bare, po ku je Adem Jashari, na vran babe, na vran motra, na përçuna do të motra, mos më prekisha Drenicën, se ka kallazem nga mos më prekni shqiptar, mira vet jam vetë e parë, mos më prekisha Drenicën, se ka kallazem nga mos më prekni shqiptar, mira vet jam vetë e parë, dhe gjaku rrjedh tek gjaku, dhe gjaku rrjedh tek loti, ja foshnja po i vrasin, jo kullat, jo nuk lozin, Drenica lirë dhe shtrima, ju i lini fëmijët jetima, është një komb që do liri, dhe Kosova është Shqipëri. Qielli digjet toka vare, po ku je Adem Jashari, na vran babe, na vran motra, na përzuna do gjërvodra, mos më prekisha Drenicën, se kam kallazem Galicën, mos më prek trullin shqiptar, mira vet jam vetë e parë. Mos më prekisha Drenicën, se kam kallazem Galicën, mos më prek trullin shqiptar, mira vet jam vetë e parë. Mos më prekisha Drenicën. Do recitoj Jetmire Hoti. Që ka ardhë fundi vitit, Serbia me pagua me gjak, Adem Jashari ka më be, ka Serbia në shtëndhe, në shtëndhe me paru, krejt Kosova më shi. Faleminderit. Do këndoj së bashku me shpresën. O malet shpresë, dhe ju listat e gjatë, fusha e gjëra me lule, që u kam ndërmen ditë dhe natë. U kam ndërmen ditë dhe natë, kur dëgjoj zërin e nënës, që shelet qengjin kopet, blegërin. Shkrin me ngrami dëshirat një ndër viste tua. Vjen me vrave dëshirat një ndër viset e tua. Shqipëria, nëna ime, mos e jamo i mërkuar, dashni të ndër zemra, kur s'ka me harruar. Oj Kosovoj, nëna ime, mos e jamo i mërkuar, dashni të ndër zemra, kur s'ka me harruar. Dashni të ndër zemra, kur s'ka me harruar. Kam kujtue kur përjete se do t'jeni kjo ditë. E meja ty shpine familje se do t'jam tuni. Meja ty shpine familje se do t'jam tuni. S'kam kujtu se me qenë pranvera, Duj punu në dhena tjera, Do ka tona i lam të mjera, Ai mo jetë e zeza. Muri nuk peshon dhe thuaj të bëret kanë thanë Në Kosoni grush ma shumë hasmi si kisha dhanë Në Kosoni grush ma shumë hasmi si kisha dhanë S'kam kujtu se me gjenë pranvera Duj punu në dhena tjera Do ka tona i lam të mjera Ai mo jetë e zeza. Kur për jeti s'më gëzove veç me hidhrim Si nuk ka të pak mëshire për mu e jetim Si nuk ka të pak mëshire për mu e jetim S'kam kujtu se me gjenë pranvera Duj punu në dhena tjera Do ka tona i lam të mjera Ai mo jetë e zeza S'kam kujtu se me gjenë pranvera Duj punu në dhena tjera Do ka tona i lam të mjera Ai mo jetë e zeza Ju faleminderit. Njerëzit quhen këngën, udhën ku ecte, qëndresën armiqt, të gjallët dhe të rënët. Me gjithë se mësova ka gjëra, por prap në mendje më mbeti, atdheu i parë, zëri nënës, lojrat, prallat e gjyshes. Ibadete Mehmeti. Ne gratë, e atyre që kur se lanë vetëm, me ty qëndruan si shkëm në erë me ty, në jetë dhe vdekje, në liri dhe... Se humbin vatanin. Elvira Shabani dhe Zyrafide Murseli.